E kemi parë edhe blokun e marketingut, po ashtu po i falenderoj edhe dy sponsorët që i kemi këtu, General, siç është Kolegji AOB, Kolegji numër 1 në vend, dhe po ashtu British School of Kosova, e cila është numër 1 në vend. E tani, shikues të nderuar, do ta kemi një lidhje direkte me Sergio Mezin, i cili është menaxher i futbollit në Itali, me të cilin do të flasim rreth transferimeve të cilat pritet të ndodhin gjatë afatit kalimtar veror. Përshëndetje i nderuar Sergio, kënaqësi të pas në Aplay. Përshëndetje Ilber, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe nga ju edhe një herë. Kemi pas shumë lajme rreth futbollistëve shqiptar të cilët lidhen me klubet italiane. Po e fillojmë një herë me emrin, ndoshta më të nxehtë, ai e Edin Zhegrovës, thuhet se për të ka interesime nga disa skuadra në Itali. A mund të na informosh më shumë rreth këtyre spekulimeve të cilat po çarkullojnë në media? Atëherë, rreth lojtarit në parafjalë kemi diskutuar për këtë, kemi punuar domethënë për në transferim, sepse në bazë në paraqitjeve të lojtarit di që është interesuar, është futur në gardh dhe Milani edhe Napoli. Edhe po diskutojnë, domthonë, në diskutimet në paragrafi të diskutimit që të vitin e ardhshëm ta transferojnë kështu. Duhet me marrë shkak të lëndët me pas në parasysh që normalisht jemi në periudhë në fillim mercato, domethënë, dhe kështu që normalisht jemi në diskutime, sepse normalisht shumë skuadra akoma nuk e kanë bërë programin. Por di që normalisht lojtari është i kërkuar nga të dy klubeve. Sa mund të shkojë oferta e klubeve italiane për Edin Zhegrovën? Sipas teje, sa mund të vlerësohet ky lojtar? Për këtë çështje vërteta, normalisht ai vlerën e ka shumë të madhe në Transfermarkt, dhe normalisht për të mund të arrijet 30 deri 35 milionë euro mund të arrijet si vlerë transferimi. Deri në 35 milion euro? Po, 30 deri në 35 me këto lloj parametrash. Po varet pas si shkon në diskutimi dhe me klubin, si bin dakord. A mendon që Edin Zhegrova mund të luaj standard te këto klubet e cilat po e kërkojnë? I ka kualitete si pas? Unë do ta shikosha te Napoli, për vitin e ardhshëm, sepse normalisht te Napoli vitin e ardhshëm nuk është ka shumë presione. Që do të thotë do bëhet një skuadër e re nga e para, një projekt i ri, dhe normalisht nuk e ka presione në Champions League, dhe do ta shikosha shumë mirë aty te Napoli. Po. Përveç Zhegrovës, thuhet që ka interesim edhe për dy futbollistë të tjerë të cilët të aktivizohen te skuadra e Rapidit, Albion Ramoni, i cili po shkelqen me golat e tij, dhe Ermal Krasniqi. Cilat janë klubët e cilat po i vëzhgojnë këta dy lojtarë? Atër, Albion Ramanin e kam prezentuar personalisht të Napoli, edhe marrë shkak se ta japë ekskluzivitet për televizionin tuaj. Ramani do jetë, domethënë, nëse bie në të pista e Armando Brojës, do jetë një nga kandidatet kryesore për të Napoli. Pra, Ramoni dhe Broja të dytë janë duke luftuar për një vend... tek Napoli, për ta zëvendësuar ndoshta Sulmuesin Osimhen, i cili pritet të largohet. Osimhen është çështje zyrtare, çështje që të jillet në mercato, po gjaka ka kaluar në transferimet dhe ka shkuar në domovinë e ashtëm të shohim Paris Saint-Germain. Domethënë kjo është... Me të vërtetë është lajm fantastik që Napoli interesohet për dy futbolist të kombëtarës e Kosovës dhe po ashtu edhe për Armando Brojën. E dim Broja qëfar cilësi ka. Po a kem të një lojtar nga Superliga e Kosovës i cili ka ra në syt e klubeve italiane? Atëherë, për klubet italiane, që është vërteta, normalisht nga... Atëherë, ideja është kjo që normalisht kampionati i Kosovës, Superliga e Kosovës ka rritur, dhe më thënë, një nivele shumë të larta. Ka rritur të zbuloj talente, edhe normalisht për të bërë një kalim nga Superliga Kosovës në ardhën Itali, është shumë e vështirë. Kjo është, jo pse nuk kanë talente futbolistës, du më të mos keq kuptohen,
por ka talente, por normalisht dhe më thënë cilësia dhe eksperienca, unë do të shikosha, për shumë kam rënë sy Hyseni Llapit. Po. Hyseni Llapit do të shikosha shumë mirë të bënte një kalim, normalisht nga edhe di shumë mirë që janë dy klube shumë të interesuar të në Europë, do të thonë nuk jam i autorizuar ta them emrin, por di që janë shumë afër me një klub shumë të rëndësishëm të Europës. Po. Dhe normalisht dosha të thosha edhe për Gashianin. Gashiani, një lojtar 2006 që ka arritur të bëjë shumë mirë normalisht në kampionatin e Superligës së Kosovës, edhe shikohet si një ardhmë. Po ashtu mos ta vëmë edhe në, domethënë ta vëmë edhe në listë edhe Bytyçin, Arben Bytyçi, që unë e njoh shumë mirë, e njoh personalisht, edhe jemi duke punuar për dy ekipe, jemi duke punuar për dy ekipe, si në Rumani, në Superligën Rumanisë, si dhe në Shqipëri, që ai më parë ka qenë edhe te ekipet e tjera. Po e shohim që e ki fokusin tek Superliga e Kosovës. Ka lojtarë tjerë që doni ti afroni te kompania juaj e menaxhimit? Që është vërteta, këto, do më thënë, për momentin kanë rënë sy, këto lojtarë, dhe të marrë shkasë dhe ta përgëzoj dhe mikun tim Tahir Patatina, që ka bërë një skuadër pretendente për kampionat, edhe më vjen shumë mirë për këtë pjesë, sepse ishim mësuar që ta merrte vetëm një ekip si puna Ballkanit, kampionatin, por ai në fal punës tia dhe fal punës stafit të tia ka arritur të bëjë një punë të shkëlqyer edhe të punojë me lojtar të talenta, me kuptimin e llafsh të moshës së re, edhe që të kenë si themi të kenë dëshirë me punuar. Se s'po vide lafja Shqipë. Edhe kjo është, dhe më duhet ajo eksaj. Kështu që logikisht për ekipet e tjera, lojtarët e tjera, që shëvërteta nuk është që i kam djekur, di që... Edhe një pytje. Po, më vla, më thua. Edhe një pytje krejt në fund. Njën nga futbolistët me cilësor, të cilin e keni në menaxhim, është portieri Skënderbeut Marko Alia. A ka ndonjë interesim nga klubet e Kosovës për atë portier, apo është e vështirë që ta marrin, sepse duket që për të ka interesim shumë edhe nga klubet e evropiane? Nëse mund të na flasësh pak për këtë portier. Atëherë në gjuhën neve, ja lem të hapur, çdo lloj klubi, domethënë edhe në Kosovë, edhe në gjithë Europën, ja lem të hapur derën, edhe kemi filluar të bëjmë një projekt me Markon, dhe kjo lloj projekti u nis shumë nga viti që kaloi, që ne e çuam te Skënderbeu, po ka shumë interesime dhe në Europë. Po ashtu kam edhe një skuadër që është interesuar në Kosovë për vitin e ardhshëm. Mbeten për të parë në përfundim të kampionatit javën e ardhshme, edhe të ulemi me presidentin edhe me Markon. Sergio, po të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit Top Lane, nëse nuk keni për të shtuar edhe diçka tjetër, ne do të mbesim në kontakt dhe do të informohemi nga ju për zhvillimet e fundit nga Italia. Faleminderit, të uroj suksese, Elbe. Shumë faleminderit, edhe njerë, shumë faleminderit. E tani,